Dhe jo vetëm që kanë votuar të njëjtën, po jam I bindur që do votojmë prapë të njëjtën parti politike. Ja, do t'i shoj. Të dashur miq, jemi këtu në Ballsh dhe thjesht nga që ishim erdhëm shpejt, po bëjmë një xhiro këtu në Ballsh në pedonale dhe zotërinj që ishin ulur këtu, po bënin muhabet, më parë donin të diskutonin me mua. Se ata për politik po flisnin. Tani, ajo që bën përshtypje është që se po diskutonin ku I kanë fëmijët, me çfarë merren tani, këta janë në pension të gjithë. Pjesa më e madhe e tyre fëmijët I ka jashtë. Fëmijët ku I keni fëmijët? Ku I ke fëmijët? Unë kam në Amerikë, një kam në Greqi. Ti ku I ke? Cëllë. Greqi? Greqi një këtu. Pensionet I kanë Tu e 5 vjetë. qesharake. Ta ke pensionet? Po ma 300.000 lekë. Po s'm dalë. 300.000. Ruja me 150, ë? Do të se ke pensionet? 170. 35 vjet që pavarësisht se me pensionet I kanë tallur, fëmijët ju a kanë përzën, pronat nuk ja kanë dhënë. Prap, zotrinj kanë votuar të njëjtën parti politike. Dhe jo vetëm që kanë votuar të njëjtën, po jam I bindur që do votojmë prapë të njëjtën parti politike. Ja, do t'i shoj. Do ta ndryshoni. Do ta ndryshoni, jepni fjalën. Jepni fjalën. Pore, do votoj. Mirë. Agron. Je I ndërgjegjshëm se të kam të ndjekur në intervistun atje. Po. Ku dole atje që të bëj fushat ai. Po. Me Tani- kushte ashtu thaj polizon sa me tjesë time dhe ti me balli. Tani, Se ke thënë. unë nuk e di se çfarë do bëni ju. Se ti edhe rrogën të Po unë, hipotetit kush e mirë. këshilla që u Kush e jap- mirë fare. Mesazhi im për ju është, ore, ju votoni këtë doni, po mos pengoni fëmijët tuaj. Mos pengoni fëmijët tuaj që të zgjedhin të ardhmen.